Para tre viteve, presidenti amerikan Joe Biden, një letër dërguar presidentes apo zgjedhur të Kosovës Vjosa Osmani, i thoshte asaj se SBA-t kërkojnë një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe përfundimtare, në të cilën njëja e Kosovës nga anë e Serbisë të ishte në themelin e saj. Këtë kërkes Biden ja bëri aso kohë edhe presidentit Serbis Aleksandar Vučić. Të dy presidentëve u kërkoi marrëveshje sa më të shpejt, me bazë njëjën e pavarësisë dhe shtetësisë Kosovës. Presidenti amerikan kërkoi gjithashtu kompromisin e dy palëve, dhe gjithkush beson edhe sot se kompromisi për Kosovën do të thoshte krijimi i asociacionit, bazuar në kushtetutën e vendit, siç e ka përsëritur vazhdimisht ambasadori amerikan në Prishtinë Hovenier. Gradualisht, diplomatët amerikan filluan të heqin nga diskursi i tyre njohjen de jure të shtetit Kosovës nga ana e Beogradit zyrtar. Madje ata, përveç ambasadorit amerikan në Kosovë, në fillim nuk e përmendën më njohjen. Me sa duket, udhëheqësit serb të Beogradit e kundërshtuan fort kërkesën e presidentit Biden për njohjen e Kosovës. Lobuan gjithashtu me të gjitha fuqitë diplomatike dhe financiare që të hiqen nga fjalori diplomatik, së paku njohja de jure. Dhe e arritën kësaj, kështu ka shkruar një postim editorial profesor doktor Enver Bytyçi. Sipas tij, kërkesa e presidentit Biden u mor nga Kosova si premtim amerikan për njohjen e pavarësisë së saj, por ndërkaq ndodhi e kundërta. Ishin pikërisht emisarët e Biden, Palmer dhe Escobar, që fillimisht hoqën dorë nga njohja de jure e shtetit Kosovën nga anë e Serbisë, dhe në fund hoqën dorë dhe nga kërkesa e marrëveshjes së Brukselit për njohjen de facto të këtij shteti. Escobar fillimisht foli si guvernator i Kosovës, kur tha se nëse asociacioni nuk e formon Albin Kurti, atëherë do ta formojmë ne, por nuk i tha presidentit Serbisë se nëse ju nuk e njihni de facto Kosovën, sipas marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Horit, atëherë do ta bëjmë ne për ty, ka theksuar Bytyçi duke potencuar. Borrell, Lajçak dhe Escobar i servirën Kurtit dhe Vučićit marrëveshjen dhe aneksin në shkurt të vitit 2023, por Vučić e tha se nuk firmos, sepse kam dorën e djathtë të sëmur dhe kjo dorë nuk shërohet së paku edhe për 4 vjet. Albin Kurti nga ana tjetër kërkoi në moment të firmose marrëveshja, si dhe aneksi i saj. Në këto dokumenta thuhet se nuk mund të përdoret asnjë pengesë për zbatim, duke spekuluar me kushtëzime. Ti zbato këtë, pastaj un po zbatoj atë pikën tjetër të marrëveshjes. Gjithçka u sankcionua në pajtim me dy palët. Kujtojmë se megjithatë dy vendet që morën autorsinë e marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit, përkatësisht Gjermania dhe Franca, kanë kushtëzuar tani pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës me formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe në Kosovë. Pra kanë shkelur mbi atë marrëveshje dhe aneksin e saj, të cilat i kanë formuluar vetë dhe i kanë ofruar për zbatim të detyrueshëm për të dy palët. Me keqë arse në qershor 2023, të dy ato dokumenta janë njohur si të detyrueshme për të zbatuar nga ana e kryetarëve të shteteve dhe kryeministrat e 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Atëherë u tha se me këtë vendim të Këshillit të Evropës, marrëveshja dhe aneksi janë të detyrueshëm njësoj për Serbinë dhe për Kosovën. Ka shkruar Bytyçi duke theksuar se bazuar në ato parime dhe dokumenta, Albin Kurti u zotua për formimin e asociacionit, bazuar në marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit, duke i zbatuar në mënyrë integrale. Ndërsa kryeministja e Serbisë Ana Brnabić i dërgoi letër para 6 muajve Këshillit Evropian, në të cilën thoshte se Serbia nuk do të pranojë dhe nuk do të lejojë që Kosova të pranohet në organizatat ndërkombëtare, përfshirë Organizatën e Kombeve të Bashkuara.